Bajram Begaj, mjeku 55 vjeçar, i shefi shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura shqiptare, nga sot është presidenti i Republikës së Shqipërisë. Ai u votua si presidenti i vendit më 4 qeshor nga majoranca socialiste. 55 vjeçari mori 78 vota pro, 4 kundër dhe 1 abstenim, duke marrë dhe besimin edhe të një deputeti të opozitës. Emri i tij si kandidat për president u lakua nga kryeministri Edi Rama 24 orë përpara se të merrte jetë raundi 4 i votimit për president në Kuvendin e Shqipërisë. Begaj, mbrëmjen para votimit, u prit në zyrë nga kreu i qeverisë Rama, duke i dhënë dhe një sinjal të fortë socialistëve për të bekuar propozimin e tij në krye të shtetit. Bajram Begaj, me profesion mjek, në vitin 2020 u emërua si shef i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura. Ai mban gradën e general-majorit, vendim të cilin e ka dekretuar presidenti Ilir Meta në trekorik të vitit 2020. Emri i tij lidhet me akuzat të tjetërsimit të pronave të ushtrisë, por pretendimet të opozitës u rrëzuan nga SPAK pakor para votimit të tij në kuvend në qeshorin e shkuar. Begaj ka ruajtur një profil të ulët mediatik, teksa më parë ka shërbyer si komandant i komandës së trajnimit dhe doktrinës, shef i njësisë mjekësore ushtarake, drejtor i inspektoratit shëndetësor dhe kryeinspektor dhe këshilltar i inspektoratit shëndetësor në shtabin e përgjithshëm të forcave të armatosura shqiptare. Bajram Begaj është profesor i asociuar i mjekësisë. Ai është i martuar me Armanda Begaj dhe ka dy fëmijë të rritur. Bajram Begaj është ushtaraku i tretë që caktohet për të marrë drejtimin e presidencës pas Bujar Nishanit dhe Alfred Mojsiut.